Ai lindi në një zonë të Armenis dhe për nga profesion ishte mjek. Mjekësin ai nuk e përdorte për përfitime personale, por ishte në dëshirën e tij që njerëzit të shëroheshin trupërisht dhe shpirtërisht. Tregohet se ai nuk merrte të holla për vizitat që bënte. Shëmblashin gjatë jetës së tij e karakterizonin disa virtyte si porosia dhe dashuria për Perëndin dhe për të gjithë njerëzit në kohë kur jetoi, të cilët e zgjodhëm t'i udhëheqte shpirtërisht si episkopi Sebastus në Anatolinë Lindore. Shenjti gjatë përsëmbutimeve ndaj të krishterëve, pohoi Krishtin me zell dhe gëzim dhe shërbeu si frymëzues për të krishterët dhe jo të krishterët në kohën e tij. Populli shitte tek ai një shembull të jetës kristiane. Kjo mënyrë jetese e krishterëve të cilin e gjejmë tek Shëmblashi dhe shenjtorët të tjerë të kishës sonë, është ftesa më e mirë e këtij modeli të arritur prej tyre, që ne si të krishterë ortodoks të përcojmë besimin tonë, ndërsa çdo kusht tjetër që nuk e ka njohur këtë besim, të mos ngurojë, por ftohet ta njohë nga afër dhe drejt këtë besim i cili ka qenë vetë ndërshepuj dhe deri më sot burrja e shenjtorëve tanë. Po nga vit e ky besim i shenjtit ton Blash, të cilën po saqërisht e kujtojmë sot dhe si e ndoqi këtë besim në jetën e tij duke kultivuar virtytet e krishtera. Ky besim vinte nga dashuria që kishte për Zotin. Ai ja kishte përkushtuar gjithë jetën Zotit me besim se do të fitonte shumë fish në jetën e ambëshuar ose në jetën tjetër pas vdekjes. Për të bërë një jetë larg gjërave mëkatare të botës, shkon në një shpellë ku dhe më tepër i përkushtohet Zotit me gjithë mendje dhe shpirt. Ai e përuli veten e tij aq sa kishte dashuri për të gjithë njerëzit që e rrethon. Ashtu siç na thot edhe Shënektari, ku ndodhet përulësia, ndodhen të gjitha virtytet e tjera. Perëndia duke parë tek Shëmblashi përkushtimin dhe përjetimin e tij në kultivimin e virtyteve të krishtera, i dha hirin e tij dhe besa e vërtetë dhe kështu të lavdërohet emri Perëndis që do të mirën shëndetin trupor dhe shpirtëror të secilit prej nesh në këtë jetë dhe në tjetër. Pra kur Perëndia shikon që njeriu përpiqet të bën veprën e këtë shenjë, ai i dhuron disa talanta ose dhurata që shërbejnë të mirë të tij dhe të tjerëve që rrethojnë. Gjithashtu gjatë jetës së shenjtit, atëherë kur ndodhej në shpellë duke i lutur Zotit, perandori i saj kohe i gjeni që përndriste të krishterët, pasi zbuloi se ku ndodhej, dërgoi shumë njerëz për ta arrestuar atë. Kur ushtarët ju afruan shenjtin, u çuditën sepse pan rrethish se qëndronin shumë kafshë të egra, të cilat silleshin me të si të ishin kafshë të buta. Si duke shenjtëria e Blashit, bëri që këto kafshë të egra të mos ishin rrezik për të. Shenjti duke jetuar jetën e krishterë me sakrificë deri në martirizim, na mësoi si kultivohen virtytet e krishtera dhe si jetohet besa e vërtetë në Perëndin. Një virtyt që Shëmblashi na mëson në jetën e tij është dashuria për Perëndin, të cilin e drejtoi njëpërsisht edhe ndaj të gjithë njerëzve, krijesave të Perëndisë së vet, duke pasur si referencë varmën e Ungjillit të Zotit tonë Jezu Krisht kur thotë:
Duaje Zotin Perëndin tënde me gjithë zemrën tënde, me gjithë shpirtin tënd, me gjithë mendin tënde dhe me gjithë forcën tënde. Vetë Zoti na e lënë neve këtë porosi. Dashuria që drejtohet nga njeriu vertikalisht ndaj Perëndisë, dashurisë na nxit gjithashtu horizontalisht që të duam të afërmin tonë por si vetveten. Këto të dyja shkojnë së bashku, pra në qoftë se kemi dashuri për Perëndin, atëherë do të kemi dhe për të afërmin tonë. Pas arrestimit nga ushtrit, Shendi duke u shpan rrugës drejt poporit perandorak, shëroi shumë vetë, siç na jepet edhe rasti djalit që i kishte ngecur një hal peshku në fytyrë. Prandaj Shëmblashi konsiderohet ditë dhe si shërues i fytit. Shumë të tjerë u bën të krishterë në momentin që ai po shkonte drejt martirizimit. Tortura të shumta hoqi shenjtori, por kur nuk u dorëzua pasi dashuria që kishte për Perëndin i mposhti të gjitha sfidat dhe vuajtje. E hodhën në liqen, por Shenjti nuk u mbyt dhe për më tepër ai filloi të ecë mbi liqenin ashtu siç bëri Krishti në detin e Galilesë. Ja pra të dashur besimtar, me anë të besimit tek Perëndia, çdo gjë e mundur bëhet, pasi vetë Krishti thotë në Ungjill: ato që janë të pamundura për njeriu, janë të mundura për Perëndin. Në ditët tona ne ankohemi pse nuk ndodhin mrekulli. Nga shembulli i lartë përmendur del në pas se para kush që të ndodhë mrekullia, duhet të ekzistojë besimi sinqert tek Perëndia. Para se Shenjti t'i pritet koka, ai u lut Perëndis për të gjithë dhe në atë moment Perëndia u shfaq dhe tha: lutja jote është dëgjuar dhe unë do ta plotësoj. Çfarë na ngelet neve të bëjmë këtë ditë dhe gjatë gjithë jetës sonë? Asgjë tjetër veç se të lutemi tek Shenjtori ynë me sinqeritet dhe me zemër të përulur që të ndërmjetoj te Perëndia për shpëtimin tonë. Kështu duke më komunikuar nëpërmjet lutjes tek Zoti dhe Shenjtorët e Tij, marri falas shërime për trupin dhe për shpirtin dhe njëkohësisht fitojmë për ulësi dhe dashuri dhe drejtohemi në besimin e drejtë ndaj Perëndisë, në nderimin e duhur ndaj shenjtorëve dhe në dashurinë e painteres ndaj të gjithë njerëzve në botë. Të dashur vëllezër dhe motra në Krishtin, le të përpiqemi dhe ne me durim të madh dhe me besim te Zoti që ta imitojmë zellin, dashurinë, për ulësinë dhe besën që e shoqëronin Shëmblashin. Kjo është dhe lidhja shpirtërore që përshekuj me radhë deri më sot, shumë besimtar nëpërmjet lutjes dhe kultivimit të virtyteve kanë besuar në mrekullitë e këtij manastiri të shenjtë, duke adhuruar Perëndinë e vërtet, duke nderuar Shëmblashin dhe duke dashur pa dallim të gjithë njerëzit, dhe kështu hasën mrekullitë e shenjtit dhe Perëndisë që vinë si shërim ndaj atyre njerëzve të cilët e duan Zotin me të vërtetë, i cili dëgjon lutjet e Shëmblashit, këtij shenjti të gjallë të kishës sonë që lutet për ne pareshkët. Prandaj të dashur besimtar, të përpiqemi dhe ne me gjithë fuqinë tonë të ndjekim sa do pak shembullin e Shëmblashit. Ashtu si Shenjti përuli veten duke ndjekur Krishtin, kështu dhe ne sot dhe çdo ditë të përuli veten tonë në mënyrë që shpirti dhe trupi ynë të bëhen banese Perëndisë. Gjithashtu të ushqejmë ndjenjën e dashurisë brenda nesh, duke pasur gjithmonë sytë nga Perëndia, i cili me ngulëm kërkon që njeriu që ka frikë ndaj tij ta ketë këtë virtyt kaq të madh. Le t'i lutemi Shëmblashin të ndërmjetojë tek Zoti dhe Perëndia ynë, në mënyrë që dhe ne të bëhemi trashëgimtarë të mbretërisë së tij. Faqe botës frytet e martirizimit, dhe burove pasurisht dhuratat e qudirave, o hiero dëshmori hirshëm, lutu për ata që më ty përikin, me përkrahin dhe ndërmjetimin.